Krye i Partisë së Demokratike Lulzim Basha ka publikuar shifrat e Ministrisë së Financave për planin e të ardhurave, në të cilin është shprehur se fitoria në buxhet është rishikuar edhe me 30 milion dollar. Kreu i Partisë Demokratike Lulzim Basha ka publikuar shifrat e Ministrisë së Financave për planin e të ardhurave, ku shprehet se fitoria në buxhetin e rishikuar është 30 milion dollar. Ja konfirmimi zyrtar për 200 milion dollar kontraband, korrupsion dhe vjedhje në dogana dhe tatime. Edhe në bugjetin e rishikuar, firoja është 30 milion dolar. Milionat për vete kërbaçin për qytetarët. Çfarë përrallë do rrëfej kokoshi 200 milionë tani, shkruan Basha. Ministria e Financave deklaron se rishikimi i bugjetit ishte një domosdoshmëri për rritjen ekonomike dhe për t'u përshtatur ndarjes së re të territorit. Ky akt normativ është i domosdoshëm për t'i dhënë zhvillimin e duhur rritjes ekonomike, thot ministri Çani. Nësa lidhur me rënjën e të ardhurave nga taksa dhe tatimit, ministri Çani u qëndroi argumentave të dhënë edhe më herët. Sipas ti, të ardhurat kanë rënë për shkak të rritjes së prodhimit të brendshëm në sektorin bujqësor dhe atë energjetik. Rënja e interesave në tregun bankar, që e vlerësoi si një sinjal të mirë për ekonominë, pasi rënja e interesave rrit kreditimin dhe nga ulja e çmimit të naftës në tregjet ndërkombëtare,